بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، تجث الأوديد فلندريمت ينوتن بر الله سبحانه وتعالى. Zotin tonë falenderojmë prej ti falje dhe udhëzime kërkojmë, salavatet, salamat, për shëndetit më të mira me pejgamberin tonë të dashur Muhammedin alaihi salatu wassalam, shokëve të ti besnik, familjes së ti të pastër dhe çdo muslimani i cili shkon pas rrugës së ti më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndëruar vëzër, kjo është gjumaja e fundit e këti muaj. Ne jemi në prag të dhënjes lamtumir të Ramazanit. Lusim Allahun Gjellë Gjellalu që Zotë jonë të bare kjo vëtala veprat tona, Allahut i këtë bërë kabul, të pranuara të kaj, na i këtë falë gabimet, rëshqitjet, kusurët të cilat nuk i kemi ba, si që kanë thënë disa prej djetarëve, nga përbuzja apo zvoglimi madhrisë Zotit, por se na kanë mund epshet tona dhe tabiati jonë. Nuk ka dyshim se e tër jeta e njeriu vëzër është një fotografi e shkurtër e cila prezentohet në Ramazan. Pra Ramazani vetë është një portret i vogël i përshkrimit të jetës së gjan dhe të jetës së njerëzve në tërsi. Sikur që nisi me gëzime e me qejf e pritëm, tani duhet befas edhe ta përcjellim. Pra kështë sa shpejt shkoj, sa ku e nisëm e ku dolëm. Kështu befas një ditë prej ditëve duhet edhe me u balafaqua me vdekjen, me realitetin më të madh të cilin do ta shëh njeriu, dhe është ahireti, del të jap llogari përpara Zotit Xhelle Xhelalu. Andaj njeriu duhet të nxjerr mësime nga këto çaste që i përjeton në këtë dunjë, nga këto shembuj që Allahu Xhelalu ia çon në këtë dunjë, nga se tërë jeta vëzhgon shembull për neve, nga se ne nuk dimë të kuptojmë postë nëpërmjet shembujve. Andaj ka thënë djetarët, Allahu e ka mbush Kur'anin me shembuj, sepse ne nuk kuptojmë ndryshe. Andaj Allahu Gjellewala thët, Wa tilkel emthalu në dhëribu halin nes. Këto janë shembuj plot në Kur'an që ne i kemi siel për njerëzit. Për qëra si jo dhe zë? Që njerëzit ti meditojnë ato shembuj. E sot të ndalim me lejnë Allahu të bare kjo e tëra ta përngjasojmë Ramazanin me shpejtësin e ecjes së ti, përfundimit të ti, me ecjen dhe zhvillimin dhe përfundimin e shpejt të jetës son. Sa shpejt i bëjmë disa vite, sa shpejt i kalojmë ditët tona, dhe shpejt do të vazhdojmë me lamtumir. Duhet për cilëmi në pikto. Po na kemi ngul kam, po na kemi qejf me nejtë këto, po anojmë nga tabiati i dunjajës. Mirë pa Allahu Gjellua ka vendosë që neve të na godet si cili prej neve një fund. E lusim Allahun që tjetë përfundim i mirë me rizalëk të Allahu Gjellalu. Allahu të bare kjo dhe tjallë në Kur'an dhe zër në shumë prej ajeteve. Kushe le zonë Kur'anin shpesh e din se sa te për ajete kanë ardhë dhe numër i konsideru shumë i ajeteve mbi përshkrimin e kësaj dunjaje me një cilësim shumë interesant. Në surën e Al-An'am edhe të tjera ajete plot, thot Allahu Jelle Jelaluhu në ajetin 32, surja 6 Al-An'am, thot Allahu Jelle Jelaluhu: "Wa mal hayatu ad-dunya illa la'ibun wa lahwun." Thot Allahu Jelle Jelaluhu, e nuk është dunjaja tjetër, pra s'është diçka tjetër poshtë çka kjo çka po kallzojnë ana. E këtu vëzë kush po kallzon? Ai që ka kriju dunjajën. Ai që ka kriju dunjan. E kush është ma i thiruri me kalzue diçka për diçka? Ai që ka kriju. Kush është ma i thiruri me kalzu që shpërdoret vetura? Ai që i pare ka nxjerë ata. Kush është ma i thiruri me kalzue qka mjekësia? Ai që i ka nuk themele të asajna. Doktorët e pa. Kush është ma i thiruri me kalzu që shpërdoret telefoni në bazë dhe qka konë ta? Ti mund është telefoni me përdoret dhe për që kanë, për që kiq. Pa i thot, a i shka ka kriju, thot, ani ti përdore, po, se kam ba për qatë punën e. Ti mund është krijën edhe me imshu murit.
Amo, a i qka am me men, thot, s'ta ka dhamë për që këtë pun. E ku shumë a i thirur i vlezër, piket njerëzve, e gjinve, e kryesave të tjera, me kalzu qka dunjaja, qka dunjaja, është zoti njerëzve dhe zoti kryesave. E këtu zoti kryesave, po thot, unë ju kalzu qka dunjaja. Andaj shiko ka harë formulimi, u amel hajatu, së është dunjaja, po së është të që shë përkalzojnë ana. Pse ka harë këtë formë, vëzër, se njësë mundohen me kalzu. Dunjaja kështu, dunjaja kështu, Allah dhe taman, ju falni, së është e juja kjo. Hune kalzoj, ju që shë shifni një pun, o shikura njeri që e merë një pun dhe një send, po se lunë rolin e vetë, nuk e lunë rolin e vetë. Tha Allahu Gjelluara, e dunjaja nuk o tjetër, pos, qka është, laibun o lehun. Shikë vëzër shkurt, ka thonë këtë dunjaja është loj dhe lehu. Loj, laib. Vëzër, laib, arabët e kanë përdorë. Për që e kanë përdorë, vëzër, laib? Bashkur lumë, si fëmija është ka lumë. Andaj, edini, Jusufi a.s. kure kanë morë vaznit e vetë, i kanë thonë Jakubit babëzet, ne elsho Jusufin të lujna me ta. Qështë e kanë përdorë termi? Ha? Jelab. Lena Jusufin ta morëna na me veti, për çfarë arsye? Që aj të luje, so konë i vogël. Apo, e mirë dhe zërë, si ka mundësi, krej dunjaja mu konë loj? Ka thonë djetarët, nga se, po nuk e kuptove rolin e lojës shka vendos, s'munësh me realizu qëllimin. Në dhe zërë, këtu nuk kushtimisht, a përdori njerëzit, me lujt rolin tanë. Këtu me lujt rolin tanë, nuk e ka për qëllim mu zbavit, po me morë venin tanë. Apo, luje rolin tanë, dhe njerëzit, a dhejnë luje rolin tanë. Këtu luje nuk e ka për qëllim me këci vale. As me lujt, po mere pozitën tane. E Allahu që është fardot, oju njerëz, mëse men ju dunjajën shumë serios pika e keni morë ju, po merë një serios pika nejna. E njën dhe qish me morë dunjajën serios, dunjajën e ke morë serios kur ta mirës, se është zbavitje. Qështu e merë serios? Dunjajën ti e kupton serios, kur e di se ajo së zhvendos për serios. Qfar kuptimi së zhvendos për serios? Nuk është zhvendos ti muknash këtë dunja. Që kjo është? Ti e ke kuptu dunjajën serios. Nuk dhem zemra për pare. Që kjo me kuptu dunjajën serios. E qish nuk e lunë rolin të aman, kur ti vritësh, e plagosësh, e mundohësh, për këtë dunja, si kur kjo më kanë akireti. Si kur kjo më kanë, qështje e ma dhe Zotë i Gjeli Gjelalu. Jo, andaj dhe Allahu Gjeluala, këtë dunja, merë në loj. Merë në loj. Edhe të sa është më rëndësi me e morë loj, është më rëndësi. Që do më dhe zë me e morë loj? Thotë Allahu Gjeli Gjelalu, wa lehu unë. Wa lehu, që do më dhe zë lehu? Lehu është kur disa qasë të zbavitesh me dikan. Andohë dhe zërë njeri madh, andohë njeri madh, që ta kuptojnë atë qka përna thot Zoti Gjellë Gjellalu. Andohë njeri madh, që munal të lujt fmit dikun, janë të lujt me top, apo qka do kovë që janë të lujt. Edhe a i shkoni për cjela të fmit, që t'i shohë që shpëllujnë. Andohë dhe zërë, për fmit të lujt, ki mu rok i madhi. I madhi, mi përcjell fëmijët që janë të lujt, e pastaj për një moment, për lojën e fëmijëve, kimi mor mi rre ato e mu nervozu pse, e mi thonë njëri pse, thotë çive s'po di me lujt ki. E ai mësmi çka i thotë, o ka dalë me vdose këto fëmijë, të lujt. Ja, a serioze që mor këtë puna? Po këto lujnë i thënë, ç'shto këto kukull janë të lujt. O dhe zër Allahu që lëvala don këtë dunjë jashtë adhurimit. Këtë me morë për loj. A ka ma loj se du njoja? Rritë, zhvillosh, ta merë Allah u shpirtin edhe kërkujt kërgjo. Për njerëzi, a mërzit është ti sot? A mërzit është ti? A i pengon ti vizatimet vëtyrën tane dhe busjeshën vëtyrën tane pse dje ka dek dikush? A të pengon? Për di dhe zëdesi njerëzi. Që ta është përshemë në du njoja që, nindi dikush, a ka dek dikush? Ka dek dikush, normal. A mërzit është ti? Se nuk mërzitësh, Allah. Po du, ta mave pas ka dekësha, shkat bajone për ta. A e kupton sa e vogla? Shiko sa e vogla. Jo një ndi, jo vëzër. Jo një ndi. Shkup. Jo në shkup, o vëzër. Qëtun ma avë me dek dikosh.
apo s'ka dhe i ka po, Allah e më shirov, si t'i ka me muslimanve. Që ka është thue? Apo, jo veç ka e dhe, shpijës me e pas. Mërzitësh, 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 vjen një ditë dush me kesh prap. Pse? Se jenë vendin e lojës. A e kupton? Njën i thotë, por qemu, ti me e pa një njeri që i ka dik baba. Ditët e para, i mërzitëshëm, ditët e para, i piklum. Mandej, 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 kur ta shifsh mas një vjetve, lun, kesh, knon. A ki drejt mi thonë, as po të vjen mare, as po të vjen mare, dhe po ti para një vjetve të ka dik baba. Jo, pse, pse njeri nuk i thotë qështu? Pse nuk i thotë? Do të krive, dhe pas ka kalun një vjetë, se na të këtu në vendin e lojës jena. Nuk shkon jeta pa kesh, nuk shkon jeta pa, pa lujt. E atëherë, vëllezër, a ka mundësi që këtë lojën, që këtë dunjajën, e cila, që si da tyre? Njani me të morë serios, e me të smu për këtë dunja, e me të morë hapa për këtë dunja, e me të më të shregullu organizmi, për qëfar, mi thonë, pëse të ka shregullu dhe organizmi? Spo dirë me lujt të fmit, që qështu i njënë, vëllezër. Ani pësa i thot duqani jem, trektia jeme, parët e mija. Jo, jo, ti e ti dhanëzër për vendin e lojës. Për vendin e lojës. Andë dhe zërë, mere pozicionin tanë këtë dunja. Cili o pozicioni jëtë? Që që kjo dhe zërë? Allahu që nga ka krijuar, ti shiojnë a disa momente, ma e ma dhe kitë tjere momenteve cila dhe zërë. Qka met për këti Ramazanit? Qka met për këti Ramazanit? A thamë fillim para se me inë Ramazan. Ketë Ramazan jo lutje. A ju kujtohet? Pak para se me inë Ramazan. Djetarë thani bënka i me gjëzje. Ketë adhurim jo lutje. Ketë Ramazan jo lutje. Mirë, që tash, ka në kanë metë neve. I agjërum këtë ditët, elhamdulillah. Allah në mundsof me përfundue me të mira. Mirë, neve në fund Ramazanit, qka po në jetë, dhe? Ku janë ditët e agjëruara? Neve vesh një sen në jetë. O Allah, banë e kabul. Njërë i thotë, që ka qa? Po, për që ka që. A da, që ki i tishka tjetër? O, Allah, ban e kabul. Në në bajram, që ka thojna? Apo, sahabët e pengamberi së sellim, kër janë takue për bajram, që kanë thonë, te kabbel Allahu minna, u e minkum. Allahu e bav kabul, pi neve, edhe pi juve. Që ka që? Njërë i thotë, po, gjitha i munim me tara, po de, me ta pranu zoti. Qa po do me dhonë tishka tjetër? Skiti tishka tjetër? Oshtë veni që tu qështu. Andaj vjen bajrami dhe pim bajram në Edina. Apo, një pjesë e njerëzve vazhdojnë mu falë. Një pjesë, Allah ju zoft. Ikin. Ku ikin? I kthejen lojës. I kthejen lojës. Apo, andaj dhe zërë, tha Allah u gjelluara, kjo dunja nuk është pos loj dhe zbavitje. Bane e kuptove gabim. Ki me jetu gabim. Ki me mendu gabim. Kamu të kryua, kamu të kryu mendësi e gabuar. E keme vujt, e keme umundue gabim. Edhe kur kush ka me ta dit, se na nuk e vajtojnë anë njëri i cili kanë, pse s'podin fmit me lujt. Me e patin njëri të madh 50 vjeqar, tukajt. Pse o vloj tukajt? Këto fmit thot s'podin me lujt. Po tja, për si taj tukajta, po. A thu hajt për kaj edhe me ti, valla. Gjuna. Jo me i thu, o vlo, ka daleve, mome se mare me ti pa dole të përculli të kajta. Po vlo jam të kajta, umita të ju thonë luni mirë s'po din me lujt. Po leje mare e fmi të të lujnë vetë. E na jena dhe zër fmi, kraha zotit jena fmi. Shka dinë në kraha zotit? Natën, hinë qiri qilën. Apo, disa për njëzve thanë, ne kuptojnë aferin me logik. Njani më tha, o gjotë, në regull Kurani jam edhe men ti ka dhonë zotit. Shka nevoj shumë me lecu Kurani. Apo, e mirë thashe që tash të natën do i jenë të ka përcit. Shka nemnin? E ki logikin e madhe ti, kalzona. Mas dili, që ka? E du të be studiu, po a e studio që. Që mija vjetë janë të studiu e. Il, jo jo, që ka emnin? Sa në zetsi ka e? Sa mundësia me kalu me katoka? Njëri ju ignorant. Njëri ju zdi hiq. Valaj, organet e tua shë a i kinë trup. Pse tja, e di që ishë punon veshka? E di që punon mëlqia? Tja, e di zemra që ishë punon a? Po tje ke pa vesh pak një tobe ati. Kur gjabës di për ata? Jo ti, doktori, vetë doktorin. Thu jo doktor, zemra, pse nalet ve vlo? Po vlo, thot, to janë punë zotit ve vlo, na këtu mekanike na. Tja, ba shkujton se na. A kini po doktor që e kanë qutë një njerit pi dekt? Po i shkrujt një historia jo. I shkrujt një histori. E une e di një doktor. Pse e ka qunë një njerit dekt?
E unë e dini doktor, edhe e dini ulemat, cili është ai doktor o vëzë? E ka qenë njërin e dek. Ka dek, a thon, a mbesoni mu? Unë e çoj. Po, kush është ai? Isa alayhi salatu selam. A më ka shkruajt Allah? Ka thon bi idhni Allah, me lejen e Allahut. Unë po ja mundsoj. A? Unë po ja mundsoj. Hajti gjeni tjetër. Hajti gjeni medicina ku ka mënie. Në kolma po. Megjithatë thot kur të vdese pranoni ngushëllimet tona. Çështot thot. Kjo është njeri, bane e morë dunjajën, por serios, kur kush s'ka me të kajt. Andaj Allahu Gjelluala për faraonin, kur vdiq faraoni, qka tha? Wa ma baket alehi musema, për ata s'ka kajt, as qile, as toka. Pse mërë me kajt, pse e konë arroganta? Kush me të kajt tije? Kush ka me të kajt tije? Mere, mere dunjajën loj. Loj, veç me lisen mëse mërë dunjajën loj. Për rolin tanë në adhurimin e Zotit, veç që të mëse mërë loj. Këtë tjerat janë loj, vëllaj. Ki mu plak që i menja së të mërë, vetë një plak. Thuj, ku i ki ditët, bemi të isho ditët. Ja, thot, ditë, s'ka ditë. S'ka ditë. Andaj, tha Allahu Gjelluara, kjo dy një është loj. Dhe loj duhet të kuptojna. Dhe loj duhet të perceptojna. Për ndryshe, dhe zërë, në shkon mundi hoqë. Sa njeri komunisti ka jetu këto troje, e në troje tjera, e në venet botës. A dhimën, a shkon me një dhe njërë të ata, gjunave janë munu edhe ata, punohë, munohë, tokën, te, mbjellë, te, korë, për neve janë munu ata. Pune madhë që janë munu për neve, qa me bahone që janë munu për neve? Qka ti bajune që aj e ka hëdhuru gurit, qa mu i mi bahone? Apo, po e ka punu tokëve, qka mi bahone që i ka punu tokën? Andaj shikove zër, një skithën që shtu. A e ka në dikush e në verhojgjëna? Njën i thot, jam të mërzit qëmë për titën. Pësi të mërzit e dhe? Po a munu mu për njeri? A ka në munu ha? Po jeve se s'intereson. Po baba, për babalar tonë sa të në nëzru, për në interesoj kënë eve për titën. Kjo a du njaja vëzër. Shiko sa shpet, vdesi njerëzit, edhe Allah u gjunë të njerëzit qëfar, zbavitje, thot. Lejeti ata, këshire ti vetën tane. Po nuk e kuptu më du njajën qështu. Qish kina me e kuptu? Ska ndryshe, këtë ka e pra pa është kuptime tjera. Andaj Allahu Gjellole e pruni vëzër këtë shembul. E shembul i tjetër vëzër, që ne e kemi përmen, e këtu të da ndalim edhe pak, për të cilin thot imam Ibn Kethiri, nuk di shembul më të shpesht që Zotë e ka përmen Kur'an, se kjo shembul. Thot imam Ibn Kethiri, se Allahu Gjellole, Kethira ma jadhribu Allahu, methel el hajati dunja biha dhe el metheli, thot imam Ibn Kethiri, njëri ndër të mufesirat e shquar, i cilë ka komentu Kur'anin, ka thonë, Allahu shpesh në Kur'an, dunjan e shembolen me këta. Me cilë e shembolen? Në surën Kef, e cila preferohet më lexuar në ditën e gjumas, që ka arë nga shumë shok për nga Merit sallallahu aleyhi ve sellem. Në surën Kef, ajeti 45, thot Allahu Gjellë Gjellalu, Wadrib lehum methel al hajati dunja, tio Muhammed, sjellja u njerëzve një shembull kësaj bote, ta kuptojnë mirë. Se sa të kuptu këtë? Umitëm t'ju ka zhur loja, hajgara, ato prap serioze mori. Ato prap kur ti njefin parët, mrolat ishën të gata. Po njefi të keshë, Allah, se zhenë kur gjo. Këli po kërë njefin aj, biznisin fun, ka dalë, Allah, thotë mësë pa përzi. Po hanive, Allah, të mam, njefi, po pse i ti njefi, pse qatë zhgushtë e ke morë këtë punë? Ka dalë se ka me të plos zemra. Ka darë se, valoj, mund është me dek, a i thot, avdi që apemi mushtash. Pse të ja kujtën se ka me të kajta, mund është me njëfë të kesh. Për nga Merit Ali Salat dhe Selam, Othmanim një Afani dhe zër, ja ka pru 960 deve. 960 deve. Në qëfar gjendje? Qëfar gjendje? Gjendje lufte, ma lufte ma e madhe që kanë egzistue. Apo, edhe 40 kuaj, 1000. Edhe ka shkuj ka morë 1000 lira të altanit. Edhe ja ka gjujt në prejhen për nga mberi së sërëm. Ka thonë që ja Rasulullah për ato që i ke li për luft. I ka morë për nga mësërëm të lujt me to. Po luft i ka prunaj. Parëm në njënë mi thonë, e, ka dalë ti. Ja, ti shumë, për luft mërë ti prunaj, si prunaj me lujt i e. Së nëmi ka morë të lujt. Po këta pare janë, Allah. Njënë i thotë, mo ka dalë, mo i nërqilim, se si, o Allah, për pare janë be ato letra, Allah. Më nuk gjuhet mërë njeri, nuk prishet atmosfera në shpi për pare. I mërë për mësëm të lujt, edhe që ka tha, ma dherra Uthmane, ma faale ba'de liom. Që ti Uthmanit, radiallahu an, si ban më zarar, që ka të bëjë më sejdite. Pse? I gjujti që një mi dinare, fitoj gjenetin e Zotit Gjellë Gjellalu. Për gjenet i ka dhanë, për mësëm ka morë të lujt me pare. Pse? Që të janë qështu? Abo,
Qëtë janë qëtu? Qa është njërë, ka dalë e rësullat, ka një mami. Ku ti qojë në kështë ka një ato? Këni po njërë, a ki po kur ti njërë, përshemë, do me ta këti daj borgja, do me ka një ka një. 500 dinar, 40 dinar, o Allah, bemi grumë, dhe dhe s'kena vaksash mu morë par, me pare të tua. Kuptoj e dunjojën qështu. A ne Allah dhëtë, vëtë dëri blehum me thelë, o Muhammed, ka zoja një shembul nështë e morën vesh, se s'janë të e morën vesh të. Në jena ty ka zume se e merë dunjojën nga të zemrës, a i ka shkuj e ka morën nga të zemrës. A i ka shkuj e ka morën nga të shpirtit. Apo kerin qëtu në zemrë e ma. O i ka dimi kile, o Allah, mos, se eranë, zemrë e vogëla. Zemrë e vogëla. Ti vëzër e disa pak gjak kibë në trupë. Shkove të mjekun, sa shkullon gjak? A ma e disa brengët ja ki ngarkue? E mësa një shtipja, sheqeri. Qishtë deshë, Allah, ti? O, qishtë deshë? Ti o, që anin e keqit, e ke nëzirë këto. Allah, të tjo, ka dalë, Allah. Ka dalë ti 8-9 litra, sa i të menu, Allah? Ti sa kile i ki këtë komplet? E qishtë do me majtë këtë dunjajën? Unë e thotë gajna, kam gajnë ati, gajnë e këti, ka dalë. Allahu e ma tokën dhe qilën. Allahu e ma tokën dhe qilën. O vëzër, Allahu shpesh me nga kalëzën, po nga smurë nga vesh. Ta dridh tokën, majetin mush me majtë. Hajde po mletin për majna. A je i forti? Unë e jam trektari madhë, mu e mandin, zanin, e në shtatë krahina. Po majtë e tokën kur dridhët, musum hik. Maj e shpijin mës dridhët. Se ki temel i forta. E ba një dhët, qiti këtu, zalë, mirë, se ki në dijet shpija kujna. Vallaj ta dridhë zoti gjellë gjellalu. Se di, fijen ka e kije. Vesh di dridhme. E le gjallin tanë që ti mrejna. Apo? Qiko? Allah u gjithët, o Muhammed, tregoj e një shembol, do shta kanë me morë vesh këta, se janë të morë vesh, thotë Allah u gjellë gjellalu, o dhërib lehum me thelel hajatit dunia, shqelja u një shembol, o Muhammed, sikur, ha, dunjaja sikur një uj, që e zbresim nga qëllë, sikur shiju, shiko, thotë imam Ibn Kathiri, Kurani shume ka sjell dunjajën si shembol i ujtë, andaj ne kemi përnë një shpetë, uji është gjëja ma interesant që ka kriju Zotë i Gjellë Gjellalu. Dhe është themeli jetës. Apo themeli jetës. Thotë Allah u Gjelluara, si një uj që e zbresim nga qieli, fëhtala tabihi në betul ardhë, e me këtë uj, bjepi qilët hin tokë, edhe përzijet me tokën. Me kam përzijet? Përzijet me tokën. Thotë Allah u Gjellë Gjellalu, fa asbaha heshimen. E kur përzijet me tokën dhe zërë që ka ndodhë, hin uj, i kap rajt, e përzin Allahu Gjellë Gjellalu, edhe nxjerë jeshillokun. E nxjerë jeshillokun, e mirë. Kur nxjerët jeshillokun, qka bada vëzër? Lullzojnë gjarat, që ta shtenë atë prit verën, ka kap jeshillokja, po. O mas jeshillokit, thotë Allahu Gjellë Gjellalu, e atëherë vjen koha e tharjes, fa asbaha heshime, e pasaj e berë një njërë të vjeshtës, nuk të këshirët hiqë. A i kipa, Arab t'i thojnë vjeshtës mazun. Emni një kanu vjeshtës mazun. Pse? Se qashtu ta kryon në gjendjen. Verës qelën njërëzi. E dimnit mledhen. E Allah dhot, ne e qelëna njerë, pasaj e mshelëna. Pse? Po me qëtiti me menu. Ej, herë qelë, herë mshelë. Qka t'u dash kime të thonë me neve? Allah u gjelë thot, këshërën. A i kipa, thot Allah u gjelë gjelalu. Te dhruhu rriah. E merë Allahu qatë jeshillëk, shka e ka zbit për qilët, e ka nëzirë uji, edhe e ka bo jeshillë, gjelëbër. Edhe pastaj e thanë, e banë dverdhë, e pastaj e nëzëj këtë dverdhën, e thanë gjethin, edhe e banë era, pluën. Të dhruhë, e qonë kasmos era. Thotë Allahu gjilluala, wa kërë Allahu ala kulli shejim muktedira. E dijeni se Allahu për çdo sen ka, ka kudret. Shiko vëzër, Allahu e mbush me gjethe, i mbush drungt. Apo? Tishta është ti mishkull gjethet, mishkull, kur janë të fortat, jeshilta, o është ranë mishkull, sa ato janë të litë ta fort për shfar? Janë të litë ta fort për degën e vetë, për rajën e vetë. Mirë, thanë, ti gjunë Allahin tokë me një fshinë si mledhë. Shiko farë që e mbohë Allahu që, që shtu të të dhë njaja? Keni po njëri atë, 20 vjetë, 30 vjetë, ka takatë. Ja njësë të uplakë, ja njësën të lujtë, njëpat me ta. E mësa njësën, ja njësën të lujtë, edhe e vlatë me ta, thotë, kje ka kopë vjeshta këtë. Mësë ja merë, thotë, për të madhe. Po, asë ishkin një ditë, 30 vjeqarë, që ju kanë tutë njërzit? Po,
e Allahu dhe njëherë e ban 80, 90, e pastaj, pastaj ja merë shpirtin. E kërë ja merë shpirtin, dhe zërë, a thojnë e të neje haqia që tu? A thojnë e të neje baba që tu? Min njëherë telefonatat, merëne. Ku me që? Menë dhëtë në vërë se i venera, thash. Thotë Allahu dhe të dhëruhur rjah. Dikan që dorën e ka pas të fort, tash së në lëviz. Shiko, thotë Allahu dhe, o Muhammed, o të dhëri blehum, ka dzoju ti? Kallzojë në është ta morin vesh. Allahu në bafi atër që ka morin në vesh. A jena të morin vesh ajo? Këta duhet si cëllim ja bafi idhës. Qështë e shëpë unë e dunjojë? E mirë bezër, djetarë kanë thonë. Pasi që Allahu u gjelore ka sjell këtë shembul shpesh në Kur'an. Qka konë këtë shembul? Në kemi fol. Disilme dhe disa vrej dobive që kanë sjell djetarë. Allahu ja thotë në këta jet, oju njërës, o Muhammed sallallahu aleyhi sallam, kallzojë njërës vesh ka në dunjojë. Kallzojë, se ata du të me edit. E dhe zër tash në Ramazan, mas mirë ti muna me e kuptuar. Shikëve zër sa, kur nisi, ja u kryje. Wallahi jetë ashtë konë qështu. A i në të britë bajramin. Në të britë bajramin tash. Njëzit kam fillu me, me gjithë se duhet edhe pak me e pas vullnetin, po ka nisë, dhe monë, të u bo hazër tash mo të që, në bajram, apo? A i të pritët bajramin tjetër? Ollo, po i ke bo 50, be, që e të pritë? 60, që e të pritë? Apo, i ke bo 70, që e të pritë? Jo në kuptimin që e të pritë ti, me thonë, pse veç mu, ja po si cëli, si cëli pineve. Sigur që i nga të pritë që këtë bajram, sa shto, Allah në mundsof me im bajram, edhe mi gëzua Allah u muslimat këtë që janë. Mirë po, anë edhe një bajram tjetër, një bajram tjetër, cilë është ai bajrami? Bajrami ahiretit me inë gjennet. Allah në mundsof me inë gjennet, ja Rabbel Alemin. E tani pse e sili Allah u gjira shembulin e dunjas me shembulin e ujit, ka ndonë djetarët. Kur përngjasohet diçka me diçka, ka gjërat përbashkëta. E djetarët kanë thanë, pse Allah e ka shembulli dunjajën e cila është shumë gjëra me ujin në cilion nisen? Por shembul, ti i thu dikujna për një njeri, shka se ki pa. I thu qish duke të baj, se se kun pa, edhe dikush të këshyre filanin, qish të parafërsi, që ti i në gjanë, tamam, njeri me njeri. Apo, mirë, dunjaja janë shumë sejne. A uja nisen? E kanë dhënë djetarë, kur shembullohet shumë sejnë me nisen, qka dhe më dhënë? Dhe më dhënë, shikohen cilësit e këti sejnit, edhe gjuhën të këti tjetëri. Apo, dhënë, uja një, në dunja ka shumë sejnë. E Allah u gjithë dhëtë, dunja janë si uji. E si si uji? Uja një, në dunja ka shumë gjëra. Ka njerëzi, ka gjinë, ka to, ka lumej, ka jetë, ka shumë sejnë. Apo, kanë dhënë djetarë, atër duhet t'i qasim i ujit, qa kanë këtë uj? Që ta shikojnë e shka po thotë Allahu Gjellivala. E Allahu neve në ka shkarku për kësaj se ulemat para neve kanë jetu për këtë pun. Kanë jetu, kanë thonë, ne ju kalzojna. Ti veç mëzë e Kuranin, ti veç nga e na të kalzojna. E djetarëve se kanë zirë shumë sime, pse Allahu Gjellivala ka shembolli, e ka po krason e këtë me këtë, ujnë me dynjan. E para për i tërë dhe zërë, që kanë thonë? Kanë thonë, uji s'ka karar, kështu nga dhe dynjaja. Që në nëzës ka karar sëri, sëri me një ven. Uj, tabiat e ka, sëri me një ven. Qështu dhe dunjaja, sëri me një ven. Që në nëzës sëri me një ven, dhe a më në nalë sa hatin, o tje e nalë, vaj e së nalë e dilit. Apo, a në dhe duhet të kuptojnë dunjan në këtë formë. Shiko, dunjaja s'ka karar. E cë dilit. Ti a unale, as unale, a fitove, as fitove. S'të ka në kërkush. A në dhe nalë njani për njerëzve, e jube si këta jeni. Tha o hoqë, nalë për të vejti dishka. Sigur, e kini pa që janë njerëzit. Hoqë në kanë veç, hajtë të nalë pak. Jo që e jam mërë vjallën, po hajtë kishe për e veti. Tha o hoqë, nalë për të vejti dishka. Ishte tabin ki, ishte njeri madhë, kishë pasë ahabë. Tha, hajtë tha nalë e diglë, mësë anë i nalë muhe. Tha pse, po ta koha e shtrajtë, ola. Koha e shtrajtë, unë të nejtë me ti e tash, qa vitoj une? Qa vitoj une? E ti mu po mnalë, a ma dilën s'penal, e mu po përshkojnë trasa hatë këtë këtë. Apo, a më kanë dikush mu që i ku mu pëkohën me ti, jo. Dunjoja s'ka karar, dhe zë. Dunjoja s'ka karar, nuk nalët. Andaj, mosu nalë t'u bo mirë, pse janë nalë njerëzit, se dunjoja s'nalët. Mosu nalë t'u falë mas Ramazanit, se dunjoja s'nalët. S'nalët vallaj, ti vazhdo me veprat mira, sepse Allah u gjak që dunjoja që si tabiati ka thonë, sigur ujë, shloje ujën ti, a kjera nalët. A ke po ujë dhe zërë, e qëtë ti në qëlim, minë një arë shka përderdhët. E qëtë tokë, minë një arë shka përderdhët.
Andaj edhe njerëzit që ka punojnë, mjeshtrit, inxhinjerët, që ka thonjë, ujë thot e gjen vrimën. A ke pa, e izolojnë, pse? Se thonjë, ujë e gjen vrimën. E pse e gjen vrimën? Se Allah o tabiatja ka bo. Hin, kas hin ujë. Apo, e mirë, dunjaja dhe zër, qëfar tabiati ka? Si ujë, së rrime një ven. Njerë bëndë një president, kur ta këshirë në burg, ale atje. Një thot, shova dhe, u që shtu a dunjaja? Cilët, thot Allah u gjeluala, u tilkel e jam. Këto janë dit, në dawiluha, bejnë në nës, na indrojnë në mesin e njerëzve. A këni pa ora dhe zër? Sa është mesi ditës? Sa shpejt gjenë nata? Rëtullohet, veç këta shqipët i kanë kulm, ose një këta këshirë, se banë madhë kërkush. Se banë madhë kërkush. A e dive sa këto arroganti ka kapërcije? Sa komunisti ka kapërcije? Sa perandori ka kapërcije? Ku janë ata, dhe zër? Ku janë ata? Kanë shku i ka morë Allahu gjeluala. Mirë po i lumi aj që ka e merë Allahu, duke qenë Allahu i knasë me ta. Sa Allah i kejti merë. Kejti merë. Ama disa i merë duke qenë knasë me ta. Kjo është tabiati ujë. Tjetra, dhe zër, kanë thanë, prej tabiatit të ujit është ndryshimi gjendjeve të ujit. Qika, Allah e ka shembulli dunjan me ujin, sepse uji dhe zër një e ka një tabiat. Cili është tabiat dhe zër? Merë shumë formate. Oshtë i langt, bat i ngurt, avullohet, në ta ka zjarë, hidrogen ka. A da njeri ju me uj i kalë gjërat. Me uj i kalë gjërat. Andaj Allah u gje ka përmenjë se deti para kiametit su gjirat, kalët. Pse kalët dhe zër? Se ka hidrogenta, djegët. Ka materin cila i jep mundësi mu djegë. E djetarë ka ndonë, natyra e uji që ndryshon, çka i ngjan dunjajës, edhe dunjaja ndryshon. Pin verë, mvjesht, dimër, pran verë, silën. Apo, çka Allahu gjithë ka bo mu silë dunjaja, ndryshon. Herë ki pare, herë s'ki pare. E për mësa më tha, i mjeri a i njeri, që kur ka pare e o mirë, thot elhamdulillah. I disponuma, e kur s'ka pare, që ndodhë? Tajsë. A, in tekes, përmbysët. Mi njërë është e më rollët. Mi njërë, që ki jo vla? Mobe se kjo dunjan rëtullot. Rëtullimi i dunjas dhe ndryshu shmëria e dunjas. Mësë të të bëjë ti me ndryshu. Ta është Ramazani ka përcen, dhe ligjo kjo. Njërë i thotë, nalë e Ramazanit. Ti mos u nalë. Ti edhe mas Ramazanit mund është mu falë. Ti edhe mas Ramazanit mund është me ninue, na file. Ti edhe mas Ramazanit mund është me bo veprat mira. Ama Ramazani ka me shku, ligje ka po Allahu Gjelluala. Kjo natyra e Allahu Gjelluala. Shikallë që pengamber janë konë. Ka dek sallallahu aleyhi sallam. Andaj Omer Khattabi, kër i kanë thanë vdish Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, a i tha mustja uni këto muhabete se kimi të regu për Omeru konë pak ma temperament. Ka tha mustja uni këto muhabete se ju del pun me muhe. Deri sa Ebu Bekri ka thonë nalu. Ka dek. Edhe kanë shlu komt. E kanë shlu komt. A është normal? Normalo. Mirë po, që kanë bo sahabët? Kanë vazhdu. Pse kanë vazhdu? Se Ebu Bekri Sidiku dulli u tha, oju njerës, ju si të kështë adhuru Muhammedin ki vdic. A nëse kini adhuru Zotin, a i nuk vdes. Dhe nëse ju i një lidhë me diçka të saj dunjaje, Allah ja ka bo ligj. Kjo njeri ka me dek. Ama ti adhuroj Allah unë i cili i rotullon që të gjerat. A dhe tha Allah u gjeli gjelalu, la tes gjuduli shemsi walel kamer, mos i bani sejsh dhe as dilit, as hanët. U es gjuduli lahi ledhi khalekahunne, bani sejsh dhe ju Allahut i cili Allah i ka kriju këtë gjerat më loja. Dili dhe zër e ja ka caktu Allah i mi nëzhe deri atë njerën e funit që ka marë para kiametit. Po ti mos u mirë me dilin. Apo, sikur që dash tash, njërën e vëllot, o gja, ka me pas be buk, o mosu mirë be vla me këtë punti. O, po, kriza në ka ka, po mosu mirë be vla me këtë punti. O, aj, që e ka caktu që këtë dil, aj, ka me nëzhe, sa ta ka bo e gjel me nëzhe. Apo, ka mundësi ti tutësht, ka për zemra, shkon të zoti, mas ditve largohet kriza. Apo, aj, disa njeri ka këpërcija, po, aj, sa kriza ka pas bota? E, kriza para 12, 13, ka pas bankat e mloja kanë shpall kriz. Hin lexoj. Kriz botërore ka me pas njerëzit mangësi kur gjo. Nasin ati dhan tash hall bollokit. Shiko bollok, kec smujet janë të ardhur për ushqimit. I ushqimit.
gjema njani që u ka smue, se u ka smue dhe, si shka me angër. Jo, gjenë, radhen atën, ka Afrika atje. E veti doktor, pse po smue njërzit? Po thot ki ka tre peta i halë dhe. O normal që ka mu smue dhe. E që ki ku ka krizë dhe. Ki ka krizë mi thonë, ma pak dhe, ma pak se Allah ka shlu bol. Ama na, s'kena frena. S'kena frena. Kush e ka pas si na jetën? O vëzër, jetën që ka jetojnë a na, kanë bërë disa djetarë krahasime. Kanë thonë jetën që ka jetojnë a na, sot, njëri normal, mbratnit se kanë pas. A e di, që ka Allah që ka rëtullua? A në rëtullua që ka. Mbreti, vëzër, mbreti. Mbreti, paras kove ma hershme. Mbreti të muslimanve. S'kanë pas mjetët që ka i kiti. A e di këtë puna jo? Mbreti, vëzër, në atë kohë, kër ka dash me që u dikujt mesaj larkë, o dash me prit 3 mujë, dërsa t'i shkoj letra, edhe 3 mujë dërsa t'i vene, që ta mure vesh, 3 mujë e ka prit atë postierin, delegatin, që a qoj letrën, mrina, tash, a ish duke dija, a ka mrina, s'ka mrin, mas 3 mujëve, ajde tash, këthe ma letrën, mësa ne, së njën mure vesh, këthe, qoj edhe njëherë, pa në, ajde du t'me kali me a qoj letrën, pasaj me kali me a këthi letrën, e ti që këta, Allah u ka dhanë, që une po vendosi njënin, kur kushi që nuk ka, njëri thjesht. Ma i shpesë e ti ka më konë. Ti e shlon mesajin në kin. Fol me atë kinezin. Bja ma që këtë malë, se du që këtë malë. Bja ma që atë malë, se du që këtë malë. O dhe zëraj, 3 mujve ka prit. A e kuptën se i e mbret? Para me në, para 500 vjetët, a i mbretit. Se ka posë këtë mundësi. Para me mi pasonë dikush një mbretit. Këshiro mbret. Ka me arë një dit. A i shërptore, a gjithë të dera. Shka ti e se za për njeri. Ka mi pasë mundësit matë mloja se tuat. Ja ta zvena jo dit. Ja vallaj ka me arë. Vallaj ka me arë një dit. Ti o mbret i asaj kohë. Që me kali hec. Edhe logaritë është i madhë. Se kur kanë dalë me kuaj, po ka dhe ki marë. Kanë me arë një dit. Njeri thjesht ka me pas vetur. Matë mirën se tanën. Matë mirën se ushtarë vetur. Cëli për neve s'ka vetur. Mirë po. Allah u është për do me në kalzu neve. O ju njerës. Dikur mbret një si kanë pasit o mjetët. Ti i kije. Po për mu mjetët nuk o kur gjo. Ta jap be, ta jap. Tja kujton se me të ullë garika di shka e madha. A ma mu bo robi zotit të shumë e madhe. A në dhezër, tabiati i uj, cili o dhezër, tabiati i cili merë gjendje të ndryshme. Her është i langëshëm, her është i lëvishëm, her është i ngurt, her avullohet, kështu edhe dunjaja. Her të rrjedh, her të ngurtson ka një herë, her të ashkrim, më su mërzit. Andaj e thiri njani prej mbretve të muslimanve një hoqë, tha jep ma një nasihat, ta moj men të njëtën. Tha qëta është ta jep. Që këtë ka rike, tha ku je ullë ti. Mësë me pas dhej ka i para tije, se nishe ullë. Mësë arro kur, tha qëta. Edhe ti, qdo ka rike që ka je ullë, vallaj mësë me pas dhej ka i para tije, kur se nishe ullë. Mësë me pas dhej ka të stërgjishat tonë, ato së të këshin lanë. Te ke pa 90 veti ka, slën për hiq. Unë e thot jam këtu, kujdestari shpijes. Me pas kone i pap gjishit jetër. Me pas kone i pap gjishit jetër. Ti të këshin lanë derën, te dera që, te pragi flenjë. Pse ti i vogëlije. Allah, Allah, gada, gada. O, e unë e ujdisi këtë punë. Ajde ju me muë. I ka morë Allah në akhirat. Ajde ti ta shjeto. Shku si ka drejtu. Ti më se ki i gale këtë punë. A më vesh një gale kije. Cilë o roli jëtë? Roli jëtë dhe zërështë me adhuru Zotin Gjellë Gjellalu. Me adhuru Allahun Subhanehu vë Teala. E lusmi Allahun ditët të agjeru Allahut i ban kabul. Ditët të se të kemi bërë të ravija Allahut i ban kabul. Ditët se e kemi lutë Allahun Gjellalu Allahut na i registronë në veprat e mira. Edhe veprat e liga Allahut na i shlyen. E lutem Allahun te bareke ve teala që Zoti on xhel xhelaluhu ta mundson me mri shumë Ramazane, duke qenë me shëndet dhe me iman. E lutem Allahun te bareke ve teala që Allahu xhel xhelaluhu na ruan energjin deri në fundin e Ramazanit, edhe pas Ramazanit. E lutem Allahun te bareke ve teala që Zoti on xhel xhelaluhu musliman kudi që Allahu ti ndihmon fuqara, skanor, nevojtar, bonjak, të veja. Allahu ti ndihmoj të pasuron. E qulu qouli hadha wastaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.